dashur teleshikues, gëzuar të gjitha nënave dhe grave festën e 8 marsit. Dhe sot meritojmë të festojmë, të gëzojmë, sepse... Faleminderit shumë, regjia! Faleminderit shumë për këtë surprizë, kaq të bukur! You are so beautiful! Wow! Ja, pra... Faleminderit shumë, Mario! Shumë faleminderit! Faleminderit shumë, faleminderit! Ndihemi... Vërtet të përgëdhelur, a? Faleminderit, Mario. Mario, shumë faleminderit. A, lumë zoi që të kapo, edhe lumë e që të kje. Përveç se një balerin shumë i mirë dhe një mashkull gentleman. Po, shumë gentil. Shumë faleminderit, kjo ishte një surpriz që ne nuk e dinim. A, sa bugu! Faleminderit. Ja, një fillim. Shumë një këllqëm. Ve, në këto raste, ja vlen që të dalësh jashtë skenarit. Sepse të mbushet zemra plot gëzim. Dhe ndihesh e vlerësuar. Mjafton një trëndafil, ka që bukur, një gjest i vogël, dhe ti ndihesh e vlerësuar si femër, si nën, si grua. Ndihemi në qiellin e shtatë, thonte. Është një ditë feste, të drejtat i kemi arritur të gjitha, apo jo? Po, patjetër, madje edhe ne sa të mbarojmë emisionin, direkt do shkojmë, do ndrohemi, e kemi prenotuar lokalin të gjithë. Femrat e stafit të gjatave, do lyemi, do ngjyemi dhe do kërcejmë. Të kënaqemi, të gëzojmë. Se jo për gjë, po edhe në Shqipëri, parlamentin e kemi me kuota gjinore. Po, madje edhe kabineti qeveritar ka shumë zonja, apo jo, madje pjesa më e madhe është zonja. E çfarë duan më tepër femrat? Çfarë kërkojmë më tepër nga jeta ne? Ne në radhë të parë kërkojmë që mos të ketë vrasje si ato që ka ndodhur ditët e fundit, mos të ketë dhunë. Por, edhe sikur të kemi një qik barazi ekonomike... Nuk do ishte kështë? Jo vetëm barazi, po të kishim më shumë të ardhura se burrat. E kupton që do bëhe pastaj. Hajde, mos u anko se unë e ti kemi. Po, mirë, mirë, flasim kështu në përgjithsi. Në përgjithsi, në përgjithsi. E pikërisht në këtë ditë të shënuar, sot, në ditën e 8 marsit, Klisma në Yni Shtrenjtë ka dalë dhe ka intervistuar dhe ka marë mendime dhe opinione pikërisht për festën e grave. E ndjekim. Gëzuar 8 marsin të gjitha vajzave dhe grave shqiptare ku dojshë ndodhen. Ju sot meritoni shumë shumë sa këto trënda fila që neve do shpërndajmë për ju. Gëzuar zonjë, e keni bërë zonjë suaj dhuratë sot? E, atë të shkojmë, bëjmë dhuratën. Shikojmë. Me ishe nuk e keni bërë dhuratë, unë po t'japë mundësin që t'blesh një trënda fil nga ne dhe t'japë bësh dhuratë zonjë suaj. Ja, unë po marë. Oke. Gëzuar 8 marsin? Gëzuar sa? 50 euro. Nuk e bëjdo. Si? Nuk e kap dos. Nuk e kap, po? Gjësi, zonja e meriton trënafilin dhe e gëzuar 8 marsin. Që më thumë gëzuar 8 marsin, më vla? Po i kem lera hatë, më vla? Ka më shohë që dashnore, gjitha e ka, më vla? Dhe i bësh dashnore si një dhurat, sot? Qa dhurat i bëjmë? Një trënafil. A e di, unë se qa jep, asaj, sot? A, qa jep? Më qafsh? A e di, ajo, karafilin. Gëzuar 8 marsin? Unë nuk them gëzuar 8 marsin, as njerë. Unë them që të dalim në protest për 8 marsin. I kini bërë partnerë suaj dhurat, sot? Ja, vetën time. Po një trënafil, mund t'ja bëni dhurat? Nuk më duke që është nejë do më zëshmëri e malë. Së? Për mua jo. Kjo zotëria tha që nuk e shot nevojshme t'i bëj gruasti me dhurat për 8 marsi trënafil. Që nuk e shot nevojshme? Qa e familjati, po s'je familjati. Po që një familjati do gruasht familjati do i qojë. Ju i keni bërë dhurat gruasuesat? Dhuratë. I keni bërë sot për 8 marsi? Qa i bëra? Unë do t'ima një trënafil, do t'a ndje pijashta, t'ame në një suflaqe, në një Coca-Cola, ja kjo është. Gëzuar 8 marsin për gjithë gratë e Shqipërisë dhe kudo që ndodhen. Allah, Allah, s'kemi pa burë dhe në sot dali pazarët me gjitha lule. O, daj, rafshin momat. Po, unë jam burë dhe nuk jam gru. Po, s'ka e gjoma, edhe ne mund t'a festojmë. Justifikime festu një ditë më shumë mund t'a gjemë. Po, qopshin barë dhe ato që e kanë, e këzopshin dhe isha Allah, zotë, nuk të ripashin gjithë. I kini bërë gruasuaj dhe ratë sot? Pa, ja e di qka të bogu në shumë. Trënda fil? Po, qa ti japë? Po, ku t'i gjoma? Edhe shpirtin që e kam unë, edhe trënda filin, të kemë lumëtëri dhe gazë në familje, as gjom të evrë. Sa bukur. E zotë. A do t'i bleshe një trënda fil tjetër nga ne, zonjën suaj, për 8 marsë? Po, unë e kam blerë, e kam blerë. Dysë bënë keqë? Sa lek bënë një? 50 euro. Po, tjetë 150 e marsë, e 50 nuk pysë farë. Okej, 3 copin 150 euro. Pa, që atë du fort. Të lullet do t'i japësh mua? Po. Do i mbash ti? Po, jo, do t'i japë ty. Shumë falem. Do t'i shes ty në fakt. Ja. Një trënafil 50 euro. Që do, kërë trënafili mi bukur. Po edhe të janë bukur. Po jo mi bukur se kërë. Qa durat e morët sot?
Urdo? Çfarë dhurat e morët sot? Sot se kemi çapo shikop. I kam bërë dhurat nënës, një trëndafil edhe një statuit bukur. Një trëndafil shtesë, do ja bëni dhurat? Po, do t'ja bëj. Neve shesim trëndafila. Po, pa tjetër. 50 euro. 50 euro? Bëj e pra, nuk e dua. Ne po shesim trëndafila për 8 mars. Në fakt falen. Ha? Jo, ne po shesim. Vetëm në Paris blihen lule me para. Aha. Këtu lulet i hanë gomerët. Është 50 euro? 50 euro? Sa kushtojnë? 50 euro, një. Mos. Aq, aq. 50 euro? Një. Edhe 100 jap. Apo të gjithë do një të blini? Janë shtrenjë të gjithë. Jo, ti marrë këshu regalo, e kuptam. Regalo, jo regalo, i kemi blime lek në të shke regalo. Gëzuar të të marsin. Gëzuar të të marsin gjithë grave të Shqipëris edhe qoftë një vitin barë për të gjithë. Ne po shesim trëndafila sot. Ske në tolo. 50 euro një trëndafila. 50 euro? Me kë po flet? Me ju. Pensionista. I ke larë këmbët sot? I kam larë këmbët dhe do i bëjt dhe dhurat, zonjë. Zonjë, dhurat nga neve, nga emisionit Gjadat, gëzuar të të marsin. Falim diri. Trafili kushton 50 euro. 50 euro? Ja, se blej dot. Se? Ja, bon shtrum. I 200 lek shtë të reja. 3500 lek e bleva vet? Mere, rafsh. Sa kushton? 50 euro një. 50 euro një? Po e pasës si shumë, orën botra. I keni bërë partnerës uaj dhurat sot? Shqer, ja. Qëfar i keni bërë? Qaj ka dasha saj qefi? Qëfar i ka dasha saj qefi? Ja, si me ndoni, se qaj do një nëne qefi. Nuk e di. I kam ndonë zemrën. Përveç zemrës, do i ipni dhe një trëndafil? Pse mos e japë? Ne i shesim trëndafila sot. Po, varë se juve tani po bëni biznes, apo ja? Po, biznes i ka dhe një regu. Para se të shesër ditë shka, duhet i vësh një çmim. 50 euro një trëndafil. 50 euro një trëndafil, nëse jemi në Amerikë këtu. Po me që janë rritur të çmime dhe zë gjëja, edhe trëndafilave ishen rrit. Po, po punon me naft trëndafili, pasaj është tjetër puna e punon, se diqë punon me naft trëndafili. Për sa mund të ma blesh një trëndafil? Pasin lartë, ma e përshë durat. Gëzuar të të marsin. Gëzuar edhe ju. Keni marrë durat sot? Yes. Çfarë? Earrings. Earrings. I gëzofsh. Keni bërë durat? Pa tjetër, mami tufe lule, mami tjetër tufe lule again. Që është mami tjetër? Mother-in-law. Vajza, gëzuar të të marsin. Gëzuar. Keni bërë durat sot? Jo, s'kam bërë asnjë durat, vetëm mami tim. Kujt do atë lule? Gruas, gruas. Sa vite keni martes? 48. Sa shumë e doni? Sa zbëhet e sa? Trëndafili kushton 50 euro. 50 euro t'jap. Po pres, pagesën. Nuk kam lek me vete, kam pak. Ku është zonja juaj tani? Ja. Zonjë, zotëria nuk ka 50 euro për një trëndafil, që unë jashtat që t'ua bëj dhurat juve. Ki ka më shumë se 50 euro. Po ku i ka pra? Po unë jam edhe mësuse, edhe nën. Kështu që më ka dhëruar di, dhurat më të mirë më ka bërë di, edhe sot, presim prapë. Po pse më gënjen mua që s'ka 50 euro për një trëndafil? Ja, që është shumë më dist. Kjo është dhurat nga Gjadat. Gëzuar të të marsin. Falim deri shumë. Shumë faleminderit. Për vajzat dhe për gratë shqiptare shkon kjo duart rokitje, por sa mirë do ishte. Po? Sikur në këtë ditë kaq të veçantë, përveç luleve që morëm edhe darkën që do ta paguaj me para tona. Po, pa tjetër që me të tonë. A shtetit, atëherë do quaj festa mam, të shkoni një ashtë. Po, ke shumë të drejtë, ke shumë të drejtë, po avash, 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 avash. Del nga dalë. Sa të rregullohet aeroporti i Kuksit dhe më një herë ne do të fluturojmë dhe do të festojmë me kismet. Nga barku javës. Bo, që më kujtove me aeroportin e Kuksit. Po, që bë? Se mbaj mund që kemi transmituar disa pamje, do ko më parë të filmuara nga Alket Islami, ku pista ishte bërë më i motër, qëtë të them? Qëtë të them, nuk ishe ku ta kapje, por për ta rikujtuar ty dhe të gjithë tele shikueze se qëfar ndodhë me pistën aeroportit të Kuksit, shkojmë të ndjeki materialit. Hajde Unë vinë nga bota e aviacionit dhe nuk asë një shansë që të ndërtohet një aeroport më shpetë se kash. Në datë 17 qershor, aeroporti i Kuksit do tjetë aeroport totalisht i përdorshëm nga gjitha kompanitë. A
Aeroporti i Kuksit u inaugurua me bujë në prag të zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit 2021. Në 18 prill të po të njëjtit vit u ul avioni i parë me pasagjer nga Londra së bashku me kryeministrin Edi Rama. Por në fakt, ky aeroport u hap zyrtarisht në 9 korrik, pasi 67 pasagjer nga Zyriu i Zvicrës zbritën në Kukës. Zajet Flatra Teveriut i është dhënë me koncension për 35 vite bashkimit të përkohshëm të shoqërive Global Technical Mechanics SHPK dhe BAMI SHPK, të cilat investuan një vlerë prej 8 milion eurosh për rehabilitimin e aeroportit të Kuksit. Aeroporti ndërkombëtar i Kuksit ka një pistë prej 2.2 kilometrash dhe është projektuar që të mbajë 3 avion njëkohësisht dhe 4 avion brenda një ore. Ky aeroport u krijua për të shërbyer si aeroporti i dytë i Shqipërisë pas atij të Tiranës. Kjo është faqa zyrtare e aeroportit ndërkombëtar të Kuksit, dhe këtu bëhet me dije se aktualisht në aeroport funksionojnë vetëm dy linja fluturimi, Air Albania dhe Wizz Air. Ndërkohë, në këtë faqe nuk rezulton të ketë asnjë nisje apo mbërritje të paktën në dy ditët e fundit. Po ashtu, nëse shikojmë faqen ndërkombëtare Flightstats, që tregon gjithë fluturimet në aeroportet në mbar botën, duket se në aeroportin e Kuksit nuk ka asnjë udhëtim nga data 11 deri në 17 shkurt. Edhe përmbledhjen e aeroportit të Kuksit, fluturimet janë pezulluar, vazhdon gjendja të jetë e njëjtë, por mos kujtoni se ne këtu te xhadat i lëm punët për gjysmë. Pra i lëm vetëm te konstatimi. Ne kemi shkuar te institucionet përkatëse për të marrë një përgjigje për gjendjen aktuale të aeroportit të Kuksit. Dhe meqense aeroportin e Kuksit e ka përuluar me shumë popozitet ministria e nderuar e transportit dhe energjetikës, sepse kjo është fjala që po qarkullon. Të cilës i urojmë edhe 8 marsin zonjës Balluku, ne shkuam dhe u interesuam pikërisht pranë Ministrisë së Transportit dhe Energjetikës. Dhe, siç thot ajo shpreha, ma varë, unë bëj punën si gazetar. Këto kemi bërë dhe ne, dhe me qënë se ata të qeverisë ti e di që nuk na lën pa xhevap, bëjnë dhe ata punën e tyre, do të shojmë tani janë treguar korrekt apo jo. Ta ndjekim. Emisioni Xhadat i drejtoi një kërkesë për informacion Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë në datën 15 shkurt 2023 për të interesuar nëse ishin bërë verifikime për pistën e qartë aeroportit të Kuksit dhe nëse ishte kjo arsyeja për pezullimin e fluturimeve në këtë aeroport. Duke qenë se nuk ishin marrë një përgjigje nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, ju drejtuam fizikisht për të mësuar se çfarë kishte ndodhur me kërkesën tonë. Kam sjellë kërkesë për informacion, s'kemi marrë përgjigje prapë. Është kjo kërkesa? Për këtë do të thonë se s'më jepë ty. Po. Pra aviacioni, për le doni dhe një përgjishë nga Ministria. Aviacioni civil është, që është t'i keni ju është autoritetin për katë. Ja keni kaluar, dhe me thënë të njëjtën kërkesi, ja keni kaluar aviacioni civil. Që është nduaj për të përgjishë me datë 22. Po pra, po Ministria nuk do këthej një përgjishë, vetëm autoriteti aviacioni civil dhe nga këthej, po them. Dhe një usha thot që do një përgjishë nga Ministria. Përfundimisht, përgjigje aviacionit civil është përgjigje zyrtare. Do me thonë përgjigje edhe na dhanë, po edhe s'na dhanë. Me pak janë na thanë shkoni tek aviacioni civil, sepse ai është organi kompetent. E di pse qesh, sepse kjo fjala organ kompetent, kur përdoret nga këto institucionet, mua ma heqë trurin. Pse? Po edhe organ
Edhe kompetent. Dhe me që ne i vlerësojmë shumë këto organe kompetente, shkoj Lorena, të cilës i urojmë 8 marsin. Pa tjetër, cila do femër që do të ndali për para, ne me shumë do ja urojmë pa tjetër. Shkoj pikërisht të kjo organi, që na pas ka qëlluar edhe kompetent. Dhe me siguri ka marrë një përgjigje shumë kompetente. E ndjekim. Pas emisioni Xhadat zbuloi se pista e aeroportit të Kuksit ishte qarë dhe se fluturimet ishin dalur, i dërgoi një kërkesë për informacion autoritetit të aviacionit civil për të mësuar nëse ishin kryer verifikime për pistën dhe nëse ishte kjo arsyeja pse nuk ishte asnjë nisje apo mbërritje nga aeroporti Kuksit. Autoriteti i aviacionit civil nuk na ka kthyer asnjë përgjigje konkrete për dy pyetjet tona. Fillimisht na bëhet me dije se nga data 15 deri në 17 mars 2022, drejtoria e aerodromeve ka kryer një auditim të përgjithshëm në aeroportin e Kuksit, por nuk na thuhet se cilat kanë qenë rezultatet e këtij auditimi. Po ashtu, thuhet se nga data 3 deri në 5 prill 2023 është planifikuar një tjetër auditim, gjë që do të thotë se autoriteti i aviacionit civil deri më tani nuk është në dieni për gjendjen e aeroportit të Kuksit. Sipas autoritetit të aviacionit civil, operatori i aerodromit është përgjigjës për operimin dhe mirëmbajtjen e tij. Ndërkohë, ky institucion na drejton në sistemin e AIP-s ku publikohen informacione aeronautike për të mësuar shumë bi karakteristikat fizike dhe kushtet operacionale për operimin e aerodromit. Këtu jemi në faqen e sistemit AIP ku publikohen të dhëna aeronautike për aerodromet që funksionojnë në Shqipëri, si për ato të Tiranës, po ashtu edhe për ato të Kuksit. Ne do të kërkojmë informacione për aeroportin e Kuksit duke qenë se vetë autoriteti i aviacionit civil na drejtoi në këtë sistem. Si që shikojmë, këtu jepen të dhëna për pozicionin gjeografik të aeroportit të Kuksit, për orët e operimit dhe për kushtet që ofron aeroporti i Kuksit. Por siç duket edhe këtu, nuk jepet asnjë informacion për kushtet aktuale të aeroportit të Kuksit dhe në fakt çdo e dhën jepet me disa kode të cilat nuk janë lehtësisht të kuptueshme për personat që hyjnë dhe lexojnë në këtë faqe. Nëse ka kushte të cilat afektojnë operimin e aerodromit në mënyrë të përkohshme, operatori i aerodromit është i detyruar të bëjë njoftimet përkatëse, por nga të dhënat e autoritetit të aviacionit civil nuk disponohet informacion mbi lëshimin e një njoftimi të tillë lidhur me mbylljen e aeroportit. Tani, mirë janë edhe organ, edhe kompetent. Janë, po si. Po ne që nuk jemi as organ dhe as kompetent, si ta kuptojmë të tabelën e logaritmeve që na dhanë? Po edhe pyetja jonë ishte, a funksionon aeroporti i Kuksit dhe pse nuk funksionon? Oh, no. Jo, sinqerisht, Fiori, të lutem, ti mendon se ka këllë që ndonjëri nga ata që të përgjigjet edhe të thotë që aeroporti i Kuksit jo, nuk funksionon. Mund na thonin aeroport të cilin e ka inauguruar me shumë empati veti madhi kryeministri Edi Rama. Po mund na thoshte nuk funksionon për këtë arsye. Ose funksionon, nuk funksionon, e dim në këtë, nese. Që të them, modelin, që të them? Jo, do të di fluturojnë, apo nuk fluturojnë? Ua, se di shmi ke kujtuar me këtë fluturojnë. Po, hapra! Do të nuk e mbajnë mund atë lojën, fluturon. Do mari, po si se mbajnë. Kurse, sot themi, fluturon. Kryeministri Rama në aeroportin e Kuksit. Me që na fluturoi kryeministri, largohemi për pak hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer sërish në pjesën e dytë këtu me Fiorin dhe me Delindën të Xhada. Po. Faleminderit. Zoi dhe Mario. Si gjithmonë na sjellin me ritëm, me atmosferë dhe na shtojnë energjinë për vazhduar pjesën. Dhe me këtë super atmosferë që na krijojnë Valerino tan, ne kemi mbërritur në pjesë të dytë. Dhe dua të them që pavarësisht asaj që ne do të pasqyrojmë sot, i gjithë thelbi është që ju të shihni se si funksionon shteti, si një fondacion i vërtetë. Ky është thelbi. Tani, me që the fondacion, duhet ta sqarojmë pak për teleshikuesit. Ky është fondacion që jep lek apo merr? O, Delinda, po që rëndësi ka, e rëndësishme është që leku qarkullon, lëviz, ja, këtu, ja, këta shpjegoj unë me pak fjalë. Në ato ujë, ato. Se si është historia.
Një biznesmen në vitin 2009 hap një aktivitet guroreje dhe të gjithë e dinë që për të hapur një aktivitet të tillë duhen fillimisht të bëhen letrat. Pra duhet të ishte rregull me letra. Me dokumentacionin për katës. Të bëri dhe zotria. Ta vazhdoj historinë. Jemi në momentin që u pajis me letra, dhe është pikërisht zoti Sokol nga Kruja, dhe pas disa vitesh del që kjo zonë është e mbrojtur nga shteti. Po, pra. Kështu që Sokol duhet të ngresh guroret, këmbët edhe ecë. Dhe për këtë arsye, zotria, biznesmeni, është drejtuar redaksisë e emisionit Xhadat, ku ka ardhur së bashku me letrat, me të gjithë dosjen, me dokumentacionin përkatës. Ku është i rregullt i shkreti? Po, dhe për të thënë që ky pretendimi që është zonë e mbrojtur, mua po më prish shumë punë. Këtu ndodhem në qytetin e Krujës dhe krahmeje është zoti Sokol Dyla. Ai është përfaqësues i firmës iGet. Ushtron në aktivitetin e tij mineral në qytetin e Krujës prej vitit 2015 e deri më sot. Cili është shqetësimi juaj? Unë si përfaqësues i firmës Hajger Shabeko, po punoj këtu në Mile Bache, është zona në fjalë, dhe Prokec, që pretendohet nga zyrat e pijorës dhe nga zyrat e bashkisë, që thot është zonë e mbrojtur. Jam me dokumentat në regull, me dy leje midisore dhe një leje zhvillimi karierës. A të shtën më përpara që kjo është zonë e mbrojtur? Jo, s'është më thonë. Këtu ka erë pretendimi që kjo është zonë e mbrojtur. Dhe thuhet që është shkambi vajës. Këtu nuk është shkambi vajës. Këtu është Mile Bache. Dhe shkambi vajës është 4-5 kilometra larg kësaj. Momentalisht ju punoni këtu? Këta s'pom lenë me punu. Momentalisht më ka erë një letër nga drejtori që Maldaci që ti du të ngresh veglat dhe të hikësh. Shkova dhe kontaktova me drejtorin fjalë. Dhe ai më tha që kështu më kanë pru, po i thash është emri dhe firma jote. Më tha që po kështu vjen letrat. Me kanë qua dhe në prokurori më para. Me pretendimi se drejtoria pijore e ngastron këtë pjesë në për zonë të mbrojtur. Prokuroria e ka pushu çështën se e ka pa dokumentacionin të plot, ka ri hap çështën X prokuror dhe më ka gjykuar dhe më ka thonë do të çoj në gjykat për mbarvajtjen me shkelje. Kur unë po punojsha mbrenda lejes time, e s'po kisha as i shkelje, më kanë çuar në gjykat, më kanë gjykuar 2017-2018 dhe prokuroria dhe gjykata e kanë pushu çështjen. Më kanë thënë që ti shko puno, se ti je në gjendje të lirë dhe ti nuk është zonë mbrojtur. Hajde t'ju çoj unë ku është zonë mbrojtur, ku është zonë rrezikshme që nuk duhet të bëhet veprim pune. Okej, ikim atëre. Besoj se do jetë shumë larg. Okej, po ecim me këmbë. Që këtu tash ku jemi ne, fillon gryka e vajet. Nga punishta e gurit ku është atje dhe deri këtu 2 km. Është 1 km këtu deri kur shkojmë deri në përfundimin e grykës vajës. Okej, eci. Shkojmë. Këtu quhet shkëmbi vajës dhe gryke vajës. Kjo është ajo që do të mbrohet. Nuk mundesh me punu si quhet gryke vajës. Kjo pjesa këtu është zona e punishtës guri, po. Ndërkohë ne ecëm përgjatë kësaj rrugës këtu. Deri këtu. Kjo është gryke vajës. Por ne ndodhemi këtu. Po, tashi ndodhemi këtu. Ke gryke vajës. Zona e mbrojtur dhe shkëmbi vajës është këtu, 3 km larg. Ky ishte denoncimi i zotit Sokol, mirë po pyetja është e thjesht tani. Po t'ishte pyetje e vështirë do ishte 100 milion dollarë, se po t'kishte në një lek, domethënë, po me që s'ka. Është e thjesht. Atëherë, zoti Sokol, në momentin që ka hapur aktivitetin e vet, biznesin e vet, unë besoj se është pajisur me letrat përkatëse të dhura nga institucionet përkatëse. Po, patjetër, ka vite që e ushtron aktivitetin me letra pa diskutim, pa diskutim. Atëherë, nëse e ushtron prej vitesh të biznes me letra në rregull, kur është gjithçka okay, si ka mundësi që shkojnë edhe i thonë, kjo është zonë e mbrojtur nga shteti, ju duhet bllokoni aktivitetin e biznesit tuaj. O Delinda, seriozisht e ke? Nga unë e do këtë përgjigje ti? Po, apo e tregojmë bashkë të histori këtë problem? Po, e tregojmë, po, kur vetë prokuroria thot dhe del me arsyetimin që vërtet kjo është zonë e mbrojtur, por çështja pushohet, ç'a të them unë ty? Më thuaj ç'të të them. Si the? Për zotin po. Thot vetë prokuroria. Po, zonë e mbrojtur është, por ama çështjen e kanë pushuar, ja. Ka. E ndjekim.
Në lidhje me këtë çështje, denoncuesi Sokol Dyla disponon dy vendime pushimi. Vendimi i parë është ai datës 15 shkurt 2018 i prokurorisë Kruj. Sipas tij, administrata rajonale e zonave të mbrojtura Durrës ka bërë kallëzim pranë komisariatit Kruj me pretendimin se nga ana e tyre është konstatuar se në vendin e quajtur Projkec, nga stra 11 e ekonomisë pyjore Krast Kruj, që bën pjesë në monumentin e natyrës Gryka e Vajës, ushtron aktivitetin subjekti Hajdek. Si pas tyre, ky subjekt nuk disponon VKM për heqen nga fondi pyjor në zonën e mbrojtur. Kontratën me Agjensinë e Administrimit të Zonave të Mbrojtura apo Bashkin Kruj. Në këto kushte, si dhe në bazë të ligjit të vitit 2017, për zonat e mbrojtura, subjekti Hajdek nuk duhet të punoj, pasi kjo zonë është pallur monument natyre në vitin 2002. Në arsyetimin e vendimit, thuhet se është pyetur edhe një person me emrin Sokol Malja, i cili ka deklaruar se ky subjekt është shumë i rregullt në pagesën e taksave vendore pranë Bashkisë Kruj. Në vendimin e prokurorisë Kruj thuhet se për të përcaktuar sakt nëse ky subjekt ka shkelur apo jo ligjin, është bërë një ekspertim teknik nga eksperti Bashkim Berberi. Në përgjigjen e ekspertit drejtuar gjykatës, thuhet se drejtoria e shërbimit pyjor Kruj e ka dhënë mendimin për shfrytëzimin e zonës sipas ligjit minerar të vitit 2010. Sipas tij, në subjektin Hajdek me administrator zotin Sokol Dyla nuk konstatohen shkelje ligjore, duke i referuar dokumentacionit në dosjen penale. Edhe gjykata e Rrethit Kruj me vendim numër 141 datë 21 maj 2019 ka vendosur pushimin e çështjes penale në ngarkim të shtetasit Sokol Dyla për veprën penale të shpërdorimit të tokës. Brenda vendimit thuhet se në vitin 2017 i është kërkuar Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit verifikimi kufirit të lejes minerare nga Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura, e cila në përgjigjen e kthyer shprehet se zona minerare ndodhet brenda rjetit të zonave të mbrojtura në monumentin e natyrës Gryka e Vajës dhe kundër zhvillimit të veprimtarisë minerare. Po në të njëjtin paragraf thuhet, zona minerare nuk është brenda parkut kombëtar, por paraqet problem afërsia e zonës minerare me monumentin e natyrës dhe zona e rrezikut nga lëndët plase që do të përdoreshin nga subjekti. Pavarësisht pikave kontradiktore që gjenden në arsyetimin e vendimit të gjykatës Kruj, kjo e fundit sërisht ka vendosur pushimin e kësaj çështje. Po mirë, me që çështja është e pezulluar, zoti Sokol ka të gjitha të drejtat e botës të vazhdoj punën me aktivitetin e vet. Jo, jo, ti të drejtë ke, po kush e lë zotërin që të vazhdoj punën? Pse? Po, ka pun puna. Pse nga e di gjykata nëse është zonë e mbrojtur apo jo e mbrojtur, ha? Pse ligjet tona do na pengojnë? Po, aha, tani. Na pengojnë ligjet tona, po ekziston ose më saktë ishte një deponim që është bërë në gjykatë në atë kohë nga një specialist i bashkisë që punonte aty, i cili është shprehur që kjo nuk është një zonë e mbrojtur. Është shkëlqimi. Po, shkëlqimi. Është shkëlqim. Kështu ka thënë vërtet para gjykatësit. Por pastaj sikur ka nguruar, është stepur një çik. Është stepur? Është stepur një çik shkëlqimi me të drejtën. Aha. E po, ne kemi disa pajisje, zoti i shkëlqim, që ta marim atë përgjigjen e stepur si thel mishi. A, ashtu, dhe me një qikos kërë që t'japish. Nga inxinjerin fjalë që ka pas bashkia shkëlqim Malja, e ka diskutuar këtë me ata dhe i ka thonë që kjo merët për sipër që të punohet, se është me letra kretë. Ndodhem tek njësi administrative e Fushkrujës, pasi na u tha se zoti Shkëlqim Malaj, që në atë kohë ka qenë specialist tek Agjencia e Trajtimit të Pronave pranë Bashkisë Kruj, është punonjës në këtë njësi. Ne do të pyesim se çfarë ka ndodhur në atë kohë që kjo përgjigje e Ministrisë së Mjedisit nuk është marrë parasysh nga Bashkia Kruj. Në emrin tuaj e kam lexuar tek vendimi i gjykatës që është pushuar. Po, më ka thirrur prokuroria. Kam bërë depozitime për kaçë. Nga ministria ka ardhur një shkresë që mban datën 15/8/2016. Bashkisë së Krujës. Në vijim të shkresës, si thot, po ju kthejmë një përgjigje mbi subjektin Hajdek SHPK, ku sqarojmë se zona minerare që kryen aktivitetin, ky subjekt nuk është në zonë të mbrojtur, thot. Bashkangjitur, gjeni dhe hartën digjitale. Çfarë ka ndodhur tashmë me këtë? Pse bashkia i ka nisur zotit Sokol një
kërkes tjetër, një shkres tjetër, ku i thot që kjo? Bashkia ka një inventar parcele shpyjore, ku si përfaqja pyjore e subjektit taj ketë, nuk është e përfshirë në inventarin e pronëve pyjë dhe kullota. Dhe për këtë është vijuar me korespondens me Ministrinë e Mjedisit. Tani, çdo lloj dokumentacioni që ndodhet në drejtori dhe në protokoll, juve do t'ju vihet në dispozicion edhe me sqarimet përshtatshme. Shumë dakord, po ministria që e ka sjell këtë përgjigje? Nuk është në objektin e në pronat inventarit pronave bashkisë Krujë, të parcelave pyjore që nuk administrohen nga bashkia, nuk ka qenë roli juaj. Nuk ka qenë specialist në drejtori. Nuk ka qenë në inventarin e pronave të administrimit të drejtorit pronave. Të administrimit nuk ka qenë ATP-ja pranë bashkisë. Dhe nuk ka qenë në administrim, kështu është për më. Në kohën nuk është prerë në administrim të pranë bashkisë Krujë. Nuk jemi për të dhënë intervistë arti, më vjen shumë keq, prandaj sa çdo që më shkresë do ta merrni me seri. Bashkia Krujë ka bërë dërgimin e shkresës dhe korrespondencës sipas kërkesës së Ministrisë Mjedisit. Delinda, si ishte ajo shpreha popullore që më the çfarë? I zoti e jep të lalli se shet. Po pra, është zonë mbrojtur nga shteti? Nuk është zonë mbrojtur nga shteti. Tani zotria tha që s'është zonë mbrojtur. S'është zonë mbrojtur? S'është ta zotria. E po guroret le të vazhdojnë të gryhen malet, zoti Sokol ka të drejtë vazhdoj punën. Ec! Po kush e lëse? Se? Për këtë arsye ne shkuam tek Agjencia e Zonave të Mbrojtura në Durrës. Durrës. Këtu kemi ardhur tek administrata e zonave të mbrojtura Durrës për të marrë një informacion se çfarë ka ndodhur me problemin e zotit Sokol Dyla. Keni një vendim që ajo zonë është e mbrojtur? Po, për më tepër merrni autorizim nga AGSM. Ja. Po pse i është dhënë leja, se kjo është shumë e rëndësishme. E keni nuk ka nga AGSM, e këtë negative, nuk merr dot. Kur ja keni ju tani? 2017. 2017. Ka aplikuar zotëria. Kjo zonë kur është pallur zonën e mbrojtur? 2002. Rat par duhet kontrat, s'ka kontrat as me AGSM, as me bashkinë. Si për çin mbrojnë në natyrës. Si për ditë atë nuk lejohet. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Angela, gazetare në MCN në televizion. Unë jam në i varrim sot. Bëja kërkim të shkrim, lej aty dhe jam i përgjini me shkrim. Unë nuk po kërkoj asë një gjë përveç se të më sqaroni lidhur me problemin e zotit Sokol Dyla. Çfarë ka ndodhur dhe organet e drejtësisë se kam pushuar çështjen? E ka të këtu, i kam atër e ajo unë Sokol Dyla. Për çfarë? Pasë di u kërë ka s'ka letrat, s'fë të shumë, t'i kontrolojmë letrat. Ju keni ngritur një grup inspektimi për të verifikuar se ky zotria po punon në zonë të mbrojtur, apo jo? Ne kemi vendimin e këshillës ministrave që përfshihet kjo zonë, përfshihet kjo zonë të mbrojtura. Unë nuk kam fuqi as ta heq, as ta maj. Ku në çvit është përfshirë, apo ka qenë më përpara kjo? Unë fol në telefonin tia shumë, nuk të bëjmë atë punë, unë nuk mund t'jam intervjuar për këtë punë. Dale, se ky tani Naimi thot që është zonë e mbrojtur. Po Samiu, qa thot? Po lëre Samiu është Shqipëria, që ka qënë qështë dhe qdo të bëj, po del që mali dhe na thot që e kam me VKM. Po, ta kullojmë edhe një herë. Po, tjetër ta kullojmë. Gjithë këtë histori, se prandaj po e trajtojmë për të reguar se qëfar shteti kemi ne. Pra, një zotëri bën letrat gati dhe hap një aktivitet guroreje. Pa. Punon për vite me radh, derisa një dit të bukur kujtohet shteti dhe i thotë ndalojnë çik, stopa engur, stop. Se aktivitetin po e ushtron në një zonë të mbrojtur. Ja kështu. Pra, me pak fjalë, historia vazhdon kështu, të gjitha ta investitorë, qoftë brenda Shqipërisë, por edhe jashtë, të cilët duan të investojnë pikërisht këtu në Shqipëri, mos nguroni, vazhdoni, bëjni këto investime. Ju asiguroj unë që do e keni shtetin me vete, do e keni partner, do e keni mbështetje, do ju financoj, do ju ndihmoj. Ku shteti? Po do ju zhvilloj. Po në këtë rast po i shkatron biznesin tjetrit. Ku shteti, si shteti, pse shteti, me kë shteti? O Fiori, të lutem shumë edhe Mjalti që është Mjalka efekt anso. I ka. Pasaj, kush kujton ti se do i paguaj gabimet e shtetit? Vetë shteti, ta merë meni aty se shteti pagu gabimet e veta, zjer lega gjepi vetë për të pagu gabimet e veta. Asnjë herë, gabimet e shtetit i paguan gjithmonë biznesi, se tek e fundit, privat, biznesi ka pra, ka pra, leka. Kështu që le ti kesh sa duash letra të rregull, prapë biznesi do t'apsoj, por ne gjithsesi,
Për procedur shkuam edhe për procedur kemi bërë dhe një lëvizje të fundit të sigur. Bashkia e Krujës, me që e administron atë zonën. Me që, hajta ndjekim. Në dorë kam përgjigjen e Ministrisë së Mjedisit të dërguar Bashkisë së Krujës, ku i thotë se në vim të shkresës suaj në datën 22/7/2016 lidhur me subjektin Ajget SHPK, ju sqarojmë se zona e miratuar për aktivitetin minerar për këtë shoqëri nuk bie në zonë të mbrojtur. Bashkangjitur gjeni dhe hartën digjitale ku tregohet zona minerare dhe kufiri i zonës së mbrojtur. Kjo është arsyeja sepse së bashku me zotin Sokol ne do t'i drejtohemi tashmë Bashkisë së Qytetit të Krujës. Si jeni? Mirë. Unë jam Angela Gjiriti, gazetare në MC në televizion. Okay. Doja dikë nga Drejtoria e pyjores këtu. Kemi ndërtuar të mëkoj se nuk e kanë zyrën ato. E di që këtu është zyra e drejtorit, po një informacion. Më njoftoni dikë që të dalë mia. Zyra tonë di ku ndodhe, nuk e gjeta aty, ndaj kam ardhur këtu. Tash ato specialistët e pyjores vërtet janë në zyrë sepse kanë punë dhe në terren. Të dalë dikush mia. Vini me shkrim çfarë do të bëni. Jo, të lutem. Po kalon më shumë se një orë që ne jemi në pritjet për të marrë një informacion lidhur me shkresën që Ministria e Mjedisit i ka nisur në vitin 2016 Bashkisë së Krujës. E vetmja mundësi duke qenë se në këtë bashki gjetëm vetëm një ter informativ, na ngelet që të lëm një kërkesë për informacion. Pasi bëm kërkesën, më në fund morëm dhe një numër protokolli. Shpresojmë që përgjigja të jetë brenda afateve zyrtare. Si që pat, shkuam në bashki dhe ende nuk e kemi marrë një përgjigje, por ne do të vazhdojmë të jemi në pritje të përgjigjes. Ende, thua? Ende, ende. As kemi për ta marrë, nuk e di pse. Jo, jo, unë kam një përshtypje, kam një përshtypje që do mbarojnë zgjedhjet, do mbarojnë zgjedhjet dhe do vendoset kryetari i ri i bashkisë. Po? Po do bëjë dhe ca pushime, se kemi verën për para janë nja 3 muaj. Po do filloj shtatori sa të shtroj punën, të zëri mirë vënë në karrige, dhe jalla na falni për tushnizmat, mund të marim një përgjigje nga muaj të torë, të e mund. Qisë se si, të sjarim dhe ditë shka që të shmangim gjdo loj keq kuptimi, po pa tjetër. Nuk është se na intereson shumë biznesi në këtë rast, apo zonat e mbrojtura. Ne po merremi me mënyrën se si funksionon shteti dhe është pikërisht shteti që e ka për detyrë të hartoj politika që edhe biznesi të punoj, por edhe zonat e mbrojtura të mos preken. E thash. E the dhe pikërisht kjo që sapo tha Fiori ishte dhe thelbi i emisionit për mbrëmjen e sotme. Unë me këtë rast do t'i kujtoja bashkisë, që jemi në dilemë, është zonë e mbrojtur, nuk është zonë e mbrojtur, të vënë një tabelë që është një grop e mbrojtur, sepse siguroria e ka bërë punën e vet, e ka gryer malin dhe ka bërë një grop. Do na i zën vendet e lokale, ëh? Do na i zën? Ikim. Natën e mirë, natën e mirë. Do ta kemi sërish nesër. A, more Mario, që na bërë, more Mario. A, pra. O, sa bukur.